shoqëruar. I shoqëruar me një shun. Me një shok. Gruan e le në shtëpi, ti dhe babai tre fëmijë, ndërkohë je shumë i ri, duhet të jesh martuar dhe shumë herët, kam përshtypjen. Në moshën 25 vjeçare, aty do të them përfundoi jeta. Jo, aty filloi, mendoj unë. Aty filloi apo jo? Pak shako. Ë? Se po. Kënaqësia, martesa, familja, fëmijët kanë dhuruar besoj lumturi të madhe. Ajo është. Ë? Kështu si tip jam pak që e marra dhe me shako ato, po sa i përket kësaj anës tjetër, është ndryshëm edhe është diçka që më ka dhënë vullnet më shumë edhe për jetën, për punë dhe për gjithçka. Edhe motiv më shumë, është e vërtetë. Motiv si në punë, si mja udi lirën gjithçka në jetë. Vlerë më e madhe se familja nuk ka.